Krui Hidzës ka qenë dhe gjithmonë qoftë kur Zoti mos e shteroft. Ky burim është ndërtuar dhe rindërtuar 3 herë nga Qazim Kurti, banori Bukqit, i cili sot është 87 vjeç. Që kur ishte i ri, ndihmon vullnetarisht komunitetin. Shinjiti Osman Shulzi na tregon sa atë që nuk e bëjnë institucionet e bëri 87 vjeçari. Ky ka punu e ka bën me forcët e veta. Ky ka bën shumë gjonet mirë, është njeriu mirë shumë, është punëtor i madh. Ky burri vjetër ky s'rri një herë. Vërëse Bubqit ky ka rrugullu. Edhe kryen e hisë ky e ka hap këtë vend ose këtu s'ka pas një, to ka qenë i pru këtu. Ky e ka hap këtë, e ka qitë këtu i. Ky ka qenë mal të shkom kërit. E ka hap diri ti. E ka hap ky vetë me krahë, me forcët të vetë, me krahë ka bon. Ashtë i vetë më burim këtu me sa vinturin? Që ky këtu është, ky vetëm ky burim është. A vin njëzë mushin ujë? Vin, vin, lagje këtu afrë këtu mujë, se s'ka ujtë pishëm. Qazimi vetë është modest. Ta e kujtime që unë i këmë bo në mënyrë humane me gjithë shpirtë. Ky burim ka qenë që atje. Unë e këmë qitë, e ne bo në për mirjetën, jo për vete. Për popullin, e bërë qitë. E këmë bo për popullin. E këmë pas dhe emre, këmë bo dy, një këtu një jetje, dy burime, dy burime. Se ka lënë me kaqë, por dhe garanton që ujë është i pishëm. Unë i këmë bo në lidit ki burimi, i këmë bo se këmë pusë këshpeja, 10 metra me sandë, këmë Kam ujtë asaj ujtësit durqët, e në këtaj këm shumë kru, kjo ka dalë maj mini nga una e hygjenës. 87 vjeçari ka menduar edhe për ndryqimin e zonës, ka kryer investime në varezat e fshatit. Kam bo varezat e fshatit, i kam rrëthu, ja 5-6 vetë me listele, se e monë me drunë në gjithmonë, e monë pas material. Masa ne ata u kalbë, unë e bone hekre beton të rrugë gjithë, e me beton, e me hekra e me këndët gjithë që nuk hy zogu mena, kom bo drejqimi gjithë. Jenë 28 drita, 28 shtëlla e globa e kjo drejqim 20 e fikët me aparat tak-tak. Mur Gjollis, është e rrëthu me e kom vu me drita e në tjetë, e kom dëzdu shtetit du, e në tje me përqenjë dhe balë, e në këta këtu, jenë shtetë të shtetë, e kom falë shtetit. Vesh dëshirës të ti, suportin financiar e ka nga fëmijët.